Të rinjtë dhe personat e shëndetshëm nuk do të vaksinohen kundër koronavirusit të ri deri në vitin 2022. Kjo deklaratë erdhi nga shkencëtarja e Organizatës Botërore të Shëndetësisë, Soumya Swaminathan. Ajo paralajmëron se nuk do të jetë i mundur vaksinimi në masë në mënyrë të shpejtë për të luftuar pandeminë COVID-19. Prioritet do të kenë operatorët shëndetësor dhe ata që gjenden në linjën e parë. Për këtë bijem dakord të gjithë, thekson kryeshkencëtarja e OBSH-s. Organizata ndërkombëtare lëshon një tjetër paralajmërim që prek kryesisht Evropën. OBSH theksoi se situata është mjaft shqetësuese në kontinentin e vjetër dhe paralajmëron se rritja e rasteve ditore me koronavirus mund të pasohet nga një shtim i nivelit të vdekshmërisë, shqetësim që konfirmohet edhe nga Bashkimi Evropian. Shifrat e COVID-19-s po shkojnë qartësisht në drejtim të gabuar. Po ndjekim me shqetësim të madh shtimin gjithnjë më të shpejtë të nivelit të infeksionit në të gjithë bashkimin evropian. Bashkë me të po shohim gjithashtu shtim të numrit të shtrimeve në spitale. Fatkeqësisht ka rritje të numrit të qytetarëve që po humbasin jetën. Eurokomisioneria këshillon shtetet që të marrin masa për të shmangur pasojat shkatërruese sociale dhe ekonomike që sjellin izolimet e përgjithshme. Zyrtarja prezantoi në Bruksel dhe strategjinë e bllokut për vaksinën kundër koronavirusit të ri, ndërsa tha se ajo nuk do ta zhduk pandeminë si me magji, por do të luajë një rol të rëndësishëm në shpëtimin e jetëve.